Përshëndetje, minutat e këti nektari në vijim, ne du t'ja kushtojmë një ndër fenomeneve më të ndjeshme të zhvillimeve shoqërore mbarë shqiptare. Në fakt, nuk është një fenomen lokal dhe shqiptar, ose mbarë shqiptar. Është një fenomen më i gjërë, është deri gjysëm global, pa tjetër dhe rajonal, por që ka goditur rënd shoqërinë shqiptare. Dhe kur them shoqërinë shqiptare, po flasë për të gjitha trojet shqiptare në rajon, duke filluar që nga Shqipëria. Ky është fenomeni i ikjeve, i largimeve, të cilat kanë pasoja sa shoqërore, aq dhe familjare, sigurisht edhe individuale në një aspekt. Duke sikur ky fenomen, i cili në fakt ka shoqëruar të gjithë jetën shqiptare, edhe më herët, edhe në vitet e kaluara, vitet e fundit është theksuar akoma dhe më tepër, dhe po shkon drejt një krijimi të një plage sociale edhe me pasoja ekonomike sipas ekspertëve ekonomik. Ne do ta trajtojmë këtë çështje me hoxhën e nderuar Shefqet Krasniqi, të cilin unë kam zgjedhur edhe për faktin se i dëgjohet fjala në diasporë, edhe për faktin sepse ai ka kontakte me diasporën duke kontribuar edhe me libra, sidomos për edukimin e tyre fetar dhe të mbajturit fezë, dhe kjo është një punë shumë e mirë, hoxhë nderuar, sepse një ndër problemet e migracionit është dhe çështja e identitetit. Pra ajo presioni që mund të vi nga asimilimi, i cili të bën në fund të harosh vendin, të harosh gjuhën, pastaj të harosh edhe fen, mos qoftë thënë. Të falenderoj që ju përgjigje pozitivisht si gjithnjë ftesës për që në studion e nektarit edhe për ta e zëruar sa mundemi këtë temë. Faleminderit. Bismillahirrahmanirrahim. Fillimisht kam nderin. Gjithsesi se jam i nderuar që jam mësafer ju për herë të parë, se të cekë edhe vetë. Programit ju shumë të qëlluar, që për begatoni këtë muaj të bekuar dhe për gjithësi kohën e këti populli me gjërat e dobishme të cilat ju vynë për dynja dhe për ahiret. Ta filloj pyetjen? Ta filloj pyetjen, por deshta po, vazhdo. Po të falëndrej edhe me tej, falëndrimi shkon edhe gjithë stafit ju të cilat nuk për në harrojnë, nuk për harrojnë popullin tonë. Shëqërë zote që ka njërë cilët kanë dertë dhe përpichen, mundohen të kontribuojnë atë sa munden, zotën kjo është përgjësi dhe dëtyre se cilët, të kontribuojnë fushën e vetë. Tema të cilën e keni përzgjedhur, si pas mendimit tim është shumë e qëlluar, është shumë e gjerë, është njëjtën kohë e ëmbël dhe prekse. Aq është ëmbël, sa që të duke se po e shijan, sepse flet për gjëra të cilat në kthehen neve, përfitojnë prej tyre, ka të bëjnë me çështje të ndihshme, gjithmonë njëri kur i trajton problemet të ndihshme të vëllëzërve, të shoqërisëve, të motrave të veta, e ndjen atë, s'paku do duhet të ndjente. Për në anën tjetër, është një temë që mund të aqet edhe lotin, të nxjerë edhe lotin, atë është e prekshme, sepse momentin që e imaginon ikjen, e imaginon diasporën, hijretin, shpërgulljen, në anën tjetër e imaginon shtëpia të bësh, të bashatisëra, prendër të bojkotuar, të lënë vetën, gjithat mallat pasuni që kanë bërë. Me dekada, për një moment vendosja vë drynin, themini, qilësin, drynin këdej, të Kosovë dialektin tonë, dhe iki shkaj, pastaj ku pashkan, me qka balafaqohet, shëtseke sa mirë, identiteti tyre, fetare, komtare, problemet sociale tjera e tjera, të në këtu njëriju në bëjnë të mërzitet,
dhe shumë herë dhe letë të derdhë. Sa është të dëbësh me qështja mërgatës për vendin tonë dhe ambel dhe profitabilë, nga pikpami ekonomike, shumë, po nga anë ekonomike, është edhe mërzishme nga anë shpirtërore shumë prekse. Andaj pak familje ka në trojët shqiptarët që letë nuk derdhin letë mërzije nga këtë fenomen. Andaj falim dhe për këzaj për temën e që mujna me thonë ne, natyrisht, ajo është qështje. Duket sikur pa çka arsyetimeve dhe për ligjës së fenomenit, duket kjo sikur është bërë dhe një kulturë permanente e mënyrës të menduarit dhe të jetuarit, sidomos në Kosovë, por edhe në Shqipëri. Dhe duket sikur është një traditë që nuk do ketë fund një ditë, ose do të ketë një farë minimizimi, po themi. Pra, duket sikur është krijuar që një shqiptare për ta pasur mendjen patjetër për të ikur. Si që thatë dhe ju, është një çështje shumë komplekse, por unë do të dëshiroj të fillojmë nga baza fetare. Duke ju referuar ides që Islami ju e përgjigje dhe ka një recetë për çdo fenomen të kësaj bote, për çdo pyetje ka një përgjigje, unë do doja të dija për jush. Si trajtohet çështja e emigracionit e zhvendosjes në Islam? Fillimisht, është ashtu që është thatë jo, çdo gjë në fenë tonë ka përgjigje, ka fetva për çdo gjë, sepse feja është aqë përgjithshme, sa që nuk lënë asgjë, pa ju përgjigjur dhe pa edhe në përgjigje në fetva në duhur, ndërto të qështje së ikjes e migracionit. Gjithmonë, nga ana fetare, kur flasim për emigracionin, ne i themi hijret, dhe popullë përdorë shprejnë hijreti, shpërngulja, ikja, që e si të dush. Me një hëna shkan mendja të Ibrahimi a.s. të cilin Zotë e ka cekur në Koran si njeri unë e pari cili ka bërë hijret. Ka emigruar. Ka emigruar. Së bashku me lutën, djallin vlau tina, pejgamberi Zotët e dhe hajë. Kanë emigruar edhe burrat të mëdhej me gratë të mëdha të përzgjedhur në kohën e pejgamberit tonë Muhammed. Paqja dhe shpëtimi i Zotit qoftë mbi të, siç është e njohur shpërngulja në Etiopinë e sotshme, e atëre quajtur Abasini, për të detit kuq, në Afrikë, në Brirën Afrikan. Pastaj, erdhi shpërngulja dytë, po të njëjtin vend, dhe shpërngulja treta, dhe vërteta ishte në Medin, ku pjesë e kësaj shpërngulje të emigrimisht edhe vetë pejgamberi Zotit njeri me i dashur në Ruzullën të kësorë, të ka Allah i madhruar. Qka kuptonë se ikja, si ikje shpërngulja mund të jetë e lejuar, mund të jetë edhe nevajshme nga një herë, nëse të ngushtohet rrethi shumë dhe të cenohet njëra prej 5 objektivave kryesore, për të cilat ka ardhur çdo legislacion qiellor, e që është rujtja e mendjes, rujtja e pasurisë, rujtja e nderit, rujtja e gjakut dhe rujtja e fesë, cilat dë prej këtyre 5 fundamenteve, bazamenteve, të cenohet, të rrezikohet në një vend, të obligohet. Dhe ku emigrimi është zgjidhje, dhe kur gjithsesi emigrimi është zgjidhje, atëherë të obligohet, jo vetëm të lejohet, por të obligohet me bo hijret. Dhe këtë e cek Allahu në Kur'an, këtë loj të hijretit. Sepse një fundja tokë është të Zotit krejt. Allahu sa se herë ka thanë në Kur'an, Tokë është Zotit, huëllë dhe gjallë këmëllë ardhë dhe lullën, fem shufime e nakibja o këllu me rëzqi. Tokë është Zotit, shkani hani, pini, jetën e pitë mirave të sajna. Për kufizimi kufive artificial, që një ofim një kufi geografik artificial, këtan për dorës një riut, nuk jem prej Zotit. Këtan për dorës një riut, nuk jem prej Zotit. Në kohërat e më hershme, kufit janë të vanë shumë krejt, kufit janë të vanë shumë. Në kohërat e hershme, njëri ju ka shkua ndej dhe këndej, ka hipi një kontinent, ma tjenë një kontinent tjetër.
Natërsh kontinentet e mëshme, Amerika nuk është njohë, si kontinent dy Amerikat me Australinë, po flasim për Evropën, Azinë dhe Afrikën, ku kanë mundur njerëzit të hecin me deve, me kuaj, tjere, tjere. Janë shpërngulur njerëzit. Pra ka njëherë mund të jetë obligative, mund të jetë edhe lejuar dhe preferuar, si çështja e anës shkencore, me dalë me marë shkollë, me marë zanat, me ungrit më avancue, për me ardhë me kontribuë popullet më vënë. Por kjo dalën se është përngullë e përkashme, tash vje dhe radha edhe anët jetër ekonomike, nëse ingushtohet një familje je, apo një vendi familje, ingusht apo e gjeri, ingushtohet shumë anë ekonomike. Tëri sa mund të rezikoj edhe... Po pra, sepse mund të rezikoj edhe shëndetin, se nga anë ekonomike në varë të shëndeti i njeriut, mëngjesa e vitaminave, mëngjesa artikujt i dorë, është që morë për njeriun, i lacet barnat, shumë që është jetohen, nëse rezikohen dhe nuk ka, byllen, jo se toka nuk qëtë, ne do të kemi edhe një sen tjetër parasysh, një faktor tjetër. Fokaralloku nuk vje prej tokës, fokaralloku vje prej dorës njeriut, po, zotë, mund në që fokarallok, e vërtet, se Allah që në tërmetë, që ka dënë banë, por pjesa dërmuse e rasteve, kur që faqen nevoja për hijret, për ike, për shpërngullë, që është qështja Balkanit të këne, nuk i lijet faj, zotit. Asë tokës tonë që sta për toka bereqetin, apo që toka jonë është të shkret e nuk kanë në të të mira dhe mbite, për kundrazi, kretë toka shqiptare ka shumë të mira. Të gjithë faktorët për me qenë një popull që jeto në luksi kemi. Na ka dhënë zotit detin, sa të dush deti kemi, sa të dush, vesh me peshe, me jetu mund të jetoj, vesh me peshe, kretë popull e shqiptarë. Na ka dhënë tokët, zotit tokë pilonën përnu për drithna, me siguru bukën, ma dje dhe me paspe me qute tjerve. Na ka dhënë zotit zeje, metale, na ka dhënë lumej, na ka dhënë pyje, na ka dhënë, e qka ja? Blektari, kemi pyje malëve, vend kolosa për blektari, e qka dhe njeri ju? Qka dhe njeri ju tjetë? Tamam? Por dora njeri ju të. Andaj, kur bëhë dora njeri ju të shkak, dhe vështërësot jetë një familje jetë, që të cekon pak më herë, mështë të përserisëm, është të lijuar që të bëjë njeri ju hijgjeret të ikë. Por tani këtu vinë disa faktorë shumë më rëndësi. Pra, e para nuk pa të qare, të imponuar, apo atë afer diku, nevoja për kërkan. E dyta, apo ikë, ku përshkan? Sepse shumë bukër e the është bërë si fenomen, dhe kjo është shqetësuese. Për mendimin tim, është shumë shqetësuese kjo qetësi, kjo pak më herë që potencohu, pak më lartë. Është bërë fenomen si kurse njerëzit, çdo i dytë ka bisedë, nuk ka këtë ardhmëri, nuk ka këtë ardhmëri, si tikim, si tikim. Prej jugut Shqipërisë atje në fund, deri në verë Shqipërisë, të Kosovës, edhe në Preshevë, dhe tërtrojt shqiptare nga i kemi ne, mohabetin me strive gjenë këtë. Ska ardhmëri, ska perspektivë si tikim. Nuk është gjithmonë ikja zgjidhje. Nuk është zgjidhje. Për kundrazi, mund të jetë zhytje në probleme, mund të jetë fillim e një historie të zëmt, e një periudhe që mundosh më të tërhiqë këtë vështirë. Pra ta jo se cilë që ka bërë shpërngulje hijrat e ka zgjidhë problemin ekonomik, jo se që për ekonomik ka nikur shumica, veçanti pas luftë të pashtërimit tek ne, para shtërimit ka nik një pjesë për problemin politik. Politike. E që justifikohen, natyrisht, sepse vinë pesë ato fundamentet që ka më herë të rrezikohet jeta njerëzit, nga ish okupatorin, nga se e burgohet se mund ta likuidoj torturën, ta torturoj deri te likuidimi, andaj ajo ka të obliguar me shpëtu jetën e vet me ikë. Është rast i izoluar nëse mund ta quajmë apo i veçantë. Ndërsa tani tikën për një jetë luksoze më të mirë, ku është ajo jetë luksoze më e mirë? Pasaj njeriu kur ikë dikon, do të ketë parasysh shumë qështje, shumë hapa, shumë pika, quaj se të dush, ku pa shkon. Në ndë kanë pelen, po nëse ki për njallë kujt pjallen, nëse ki pasori këto ke bo me herë, ta ka bo baba kujt pjallen. Pra, bëhet një logari, një logari, midis asaj që do fitosh, dhe asaj pasojave të atyre, pasojave. Sepse mundet të dalim pasojat, shumë herë, që jo do mos dëshmërish janë të përkthyera në para, në para, mund të dalin shumë të rënda, po edhe të përkthyera në para, në rrugë
jo direkte po indirekte, mund të dalin shumë rënd se sa llogaria s'është ajo që ti ke menduar. Për atë ne kemi vizituar 10 herë rrimet asahart vinë këtë vëllezër të motra që janë për diasporës. Kemi kontakte gati ditore me ta në perëndim, për çështjet problemet e tyre ekonomike, sociale, fetare, etj. Etj. Dhe kjo më ka shtyr natyrisht që ta bëj edhe një libër që cikët në fillim, si pjesë e kontributit tim ndaj tyne, sepse identiteti kombëtar, identiteti fetar, janë shumë më të mëdha se sa mbushja e gjepit para, e që në fakt nuk e mbushin gjepin para, sepse Evropa nuk shke para këtu. Evropa nuk shke para. Për ta vërtetuar këtë, shikaj pjesën dërmuese, madje absolute të tyre, me zjetojnë. Jetë normale, shumë normale, me pak lëks, jo me shumë lëks, me pak lëks. Andaj nëse jetë ekonomike, nuk është shëndrojnë të rritë këtu. Ana kombëtare, identiteti kombëtar është në rrezik të madh. A i mund të ruaj gjuhën, mund të ruaj traditat, mund të ruaj lidhjen familjarët e tjerë, mund të ruaj vizitën, endjen, kontaktin me vatanin, me adheu, me qytetin, fshatin, farefisin, por djali tina... Se është dhe qështje brezave, edhe presionit të shëqyror. Te dhe ta kesh parasysh, e ki manet ku pëllën fëmijën tënë. Mund ta kesh deke nesër, mund ta kesh deke në pa plak fare, ku po i lën fëmijët. Imagjino një iri vdes atje në moshën 40 vjeçare, 50 vjeçare, i kalon fëmijët në 15 vjet, 90 vite. Ku edukohen ata? Kush i kanë dorë me eduku? Kush u amban lidhjen e tyre me vendin e vet? U harron gjuhën e tyre? Identiteti fetar. Sta hubi identiteti fetar? Po, më ka bërë shumë përshtypje në një ngjarje shumë e rëndë ndodhur para shumë muajsh, ndoshta ka kaluar viti, të një tragjedie familjare në Gjermani, ku dy fëmijë kosovar, të një familje kosovare i shtyp treni. Pak muaj ka. Pak muaj ka dhe jati atyre. Pak se gjys viti është. Jati atyre që buronte një fistikëri të jashtëzakonshme si njëri, që kishte një mënyrë të shprehuri vërtet edhe kjo shumë fistike. Brengën më të madhe, kur i kishin ikë dy evlatë, brengën më të madhe kishte pikërisht faktin që kishin lënë vendin e tyre dhe jetonin në vend të huaj. Pra, gjitha jo çfarë kishte ndodhur, për kthehen në fund, në finale, ke ajo që ai vuante, ikjen nga vendi, sepse edhe i varosi fëmijët këtu në vend lindje. Ishte shumë interesante mënyra se si ai e transferoi pra dhimbjen e përhumbjen e dy fëmijëve tek brenga e largimit nga Kosova dhe apeli i tij ishte për bashkombësit që ndërtoheni jetën këtu. Nuk e di nëse e ke ndjek. Jo vetëm apeli i tij na tim, mas pari inshallah Zoti në themja fladit zemrën. Ata kanë qenë fëmijë të vegjël tash, i takoj me ta gjenet, inshallah ata të dytë gjenet li. Jo vetëm apeli i tina, mesajë i tina, por mesajë gati i gjithë dëtë qytetari, vlau dhe motre, të cilët jetojnë i përëndim, e kanë këtë mesajë. Pra shkojnë, punojnë, dhe në finale, thonë? Pse i erdha, rëni atje, nuk janë të lumëtur. Lumëturia që ndjen këto qytetari, vlau dhe motra, shqiptari, vështirë se gjen përëndim. Kënd të apet që përëndim, kur nuk kërënohet, pëse shkem përëndim? Për zhjithin që ka bërë. Nuk kërënohet, nuk e nëmërën do një farë. Kërënari e ku ta disë. Shumë e ka kërmashin lakminja, ka dikuj një sofer që kemi në këtë sofer atë thjeshta, me pak bëke që ka që zote, se sa atë lëks, nëse ka atë lëks në përëndim. Por ajta shka shku, dhe ka vështirë më këthy. Për të mesajët e tila, mendoj se janë shumë të rëndësishme për popullin tonë, por fatkecisht, shumë pak flitet për diasporën, shumë pak për cilën mesajët, ndjenjat, emocionet e diasporës, rinis tonë veçanti, sepse ndoshta do të ndikonte që një pjesë e rinis tonë
edhe pse ndoshta kanë ndërmend nën vetdijen e tyre për më shku, me i kur do të i jepet mundësia, ndoshta do të bëhej shkak ndonjë mesazh I tillë dhe më ndruhe qëndrimin e tina edhe më nejtë në vatanin e vetë. Dua të ceki diçka këtu. E para është ajo që emigrimi arsyetohet, justifikohet me disa me një dhe, që është edhe vetmja mënyrë dhe nuk ekzistojnë asnjë lloj arsyetimi tjetër. Gjithmonë janë ato frazat mungesa e perspektivës, punësimi e tjerë e tjerë. Pra vetëm këtu dhe arsyetohet dhe justifikohet kjo. Mirë po ta shikosh në një koncept, në një këndvështrim tjetër, kjo është çështja e këndvështrimit. Varet që njeriu për dikë ka mungesë perspektive, për dikë e ka gjetur punën, ka ecur, për dikë tjetër, pra kjo është çështja e këndvështrimit. Dhe a mendoni që ikja sot ka marrë dhe për masat e një psikoze kolektive në një farë mënyre? Pra ti ndoshta nuk e asnjë arsye racionale për të ikur, por I përfshir nga një psikoz kolektive, bie dhe ti viktim brënda dhe injektosh dhe ti me këtë bindje, edhe pas të e rende ti. Pra kur njeriu nuk e ka vetë dijen e duhur. Gjithë sese, ne të sekëm edhe ma heret, se kjo është bërë tashmë si fenomen, është bërë një lojë dukurie ku është mohabet I shdo triju dhe treje, dhe nanën tjetër nuk është duke u punuar, sa dohet mi jam ndryshue vëmendjen, përqendrimin, e fokusuar e rinis të ndyre me tani. Dohet punohet mi jam ndryshu qendrimin, se cilin fushën e vetë, edhe një nga ana fetare, për shambull nga ana fetare, ne do t'ju themi trive, në farë kushtet lejohet ty me shku në përëndim, cilin vend po shkon, qëfar punë bën, I në shumë faktor me rëndësi, sa I sigur të më rujt identitetin tëndë në ato vend atje. Një pytje tjetër te për më rëndësi që do t'ja parashtëm cilë të cili paracet kërkis, apo nevoj, thjesht të shprej, ndjenje, nevojnë e tina për me dalë jashtë, e që o nevoj, apo ndjenjë, apo mendim të ti, është kanë pëllen të shpija. Sa prindin e kam betur vetëm në gjithë Shqipërinë, në Kosovën, në Maqedoninë, gjithandej. Sa prindi kam betë vetur. Nëse në dëtë, jenë shumë të lumëtur, është shumë mirë gjysa të keshë të themi në Kosovartë, po e keqë është të me madhe kërë betet një prind vetë. Dhe sa të keshë të pia, sa të dush, ku kam betë një plak apo një plak, e cila ka nevojë për ndihmën e një këshie apo një të afërmit vetë. Ndërsa në përëndim, ku do qoftë, andaj në botën përëndimori, ka 3, 4, 5, 10 jashtë. Kjo është të randë. Në bje pyta që këtë 7 djemë, e kanë të lejuar, fetarisht, me lanë nanën e babë. Apo, pak më ndryshe, është djallë hasreti, djallë përmallë, I vetëm. Dhe dënë me shku jashtë. E ka të lejuar e fetarisht me shku jashtë me lanë përëndrit vetëm? Një gjallit cili falet, e ka të lejuar fetarish për përseris, me shku e milan nane babën të I kajt, me let për fityre. Ndërko kjo është edhe pjesa shpirtrore, sigurisht shumë e rëndësishme, po është dhe pjesa pastaj fetare, nuk e di ju mund të e zauroni, sepse është edhe kjo një debat në rastet kur nuk kanë filluar pun dhe mbahen me parat e shtetin, ndërko që janë në mosh dhe në forcë pune. Kjo ha debat, këtarisht? Atje, ki këllë përëndim, po të këni? Po, gjithmonë, kur bëhet fjalë për njërës që kanë referencë besimi në rrugëtimin e tyre jetësor dhe në vendimari që bëjmë. Me shku në tash nëse mundo, o nëse dom të zhytemi, thëllohemi, zgjerohemi në problemet që I kanë ata brenda atje në përëndim, ato nuk marrin fundë, ndërtojsh edhe kjo. Puna, sa I kin punë, sa kanë halal punën, sa kanë menirë, sa kanë halal, sa I mjaftojnë ato para për në kontribut të shpia, shumë elemente, shumë qështje në dalin eve në përëndim,
mbrana rinis ton, sa djali e sa vajza në vend se më shku me punu me njerës, me gjallu me njerës, për e me punë të këqia, edhe pas taj përfëndojnë burg. Ta bitun, më tratona janë. Për atë fatkecisht, në disa shtete evropiane, numër një, apo pejtë parve që mëse shumë të numëri i burgosërve, është e gjenë shqiptarët. Ata identitet ty në shkru në mëslimën, si shumisë për qashtu është taj, pa mërësisht taj ndoshta nuk ka as erë të islamit, pra e jep jetë keqe, kombit vetë, popullit vetë, e jep jetë keqe, fjesë vetë. Dhe familjen janë ziu jetën familjes që ka shku kjense, për mja zbardh, në thojza, jetën familjes, a i pa janë zin jetën për përëndimit. Tani, po mësë kështë shku a i farë atje, kështë nejtë këto, sigurës që ato të zezën, se kështë e bo. Pra ikja, dalja jashtë shtetit, ka atë shumë pasoja, atë shumë rëzice, ne nuk përmohim të s'ka në të mirë, pra ta në thamë fillimisht që ka njërë është e lejuar nga njërë dhe obliguar. Pa tjetër, rinjëritje e Kosovës pas luftë, po, do ishte e pa mundur, pak të ardhurat e emigracionit, edhe ekonomia, pa, gjithashtu. Lutem, ata zoti i ruajt, por një përnadhimben se shpirt nesht ata vujnë, edhe një pjesë e ty në vujnë tana segmentet, një pjesë e juve e ty një në shkatëru, s'kan as familja, as kan lek, as kan shkoll, as kan banes, palat, vend qëndrim, vesh në për rrug, andej, këndej, në për kafe, në për kërkun heqë. Në fakt, jeni numër ju i vogël, ata jenë tonë, vëllëzër tonë, i kja e kanë që deri këtu, deri të vrasja, deri të droga, deri të beljate, ndryshme për endim atje, e që faktikisht jenë gjëra tranda, dhëmshme, prejkë, se për ata thash fillim, këtim të qëtë lotin, mos të harrojmë se edhe martesa me gratë e popëve ku jetojnë atje, edhe ka efektin e vetë anësor. Ne dim si martesa dhe dim fetaresht, edhe fetaresht ne nuk mund të andalojmë, martesa me edhtare, librave të shajt, është lijuar fetaresht. Por të rëgëmit i mu pasojat pastaj, dhe cilat po vinë. Po asimilohet vetë, para se me asimilu femit. Femija nuk ja din asë një fjallë gjuhës Shqipe. Malë për vatan gati se është harrohet, sepse si mësë të rjek nana me pruën vataneve të kushit, të rjek baba është në zame punë dë njës. Dhe që ka ndodhe? Rezultati? Rezultati asimilim e femive. I mërët dësa para për një gjep, një barkë e kjesë, sin përëndim, si këto, sin lindje, një barkë. Andaj, unë mendoj, se tri tonë nuk bëm një shtërëngue krejt, po nuk bëm një hapë dyrët krejt. E që i bje dhëtë me vedjesu, vëzërët, motra tonë, rinin tonë, dhëtë me vedjesu, mësë ngotni me shkun përëndim. Mund të kjetë perspektivë edhe në vendin tonë. Fundja, e kemë obligim të punojmë për vatan, e kemë obligim të ndërtojmë vendin tonë, e kemë obligim se cilin nga një tull bëhet mur, apo gur bëhet mur. Tash nëse ikim ne hoxhallar, ikin psikolog, ikin politikan të mirë, diplomat të mirë, ikin inxhinierat të mirë, ikin mjek të mirë, kush mbetet? Kune me lanë këtë vatan? Kujtë mja lanë. Dhe anën tjetër, nëse të gjithë qa që i ceka dhe të tjirë, nuk punimi që u vendin për para, kush me punë? Pesimizmi nuk është cilësi e mirë e lavdruar me islam. Pesimizmi kështë e lavdruar. Punë të dorë fundja e ka zoti. Fundja punë të dorë i ka zoti. Sa shteti ka qenë më dëpë se sa që jemi ne. Proa ka që zoti një prest mirë, ta marëm Turqi, asë të rohë nuk ka fart keqe. Jo është për fatën që jenë mëslimon, se mund të thotë dikush e përmenë në Erdoganin që është mëslimon. Unë e përmenë mëslimon nga ana fetare, por nga ana kontributit vatanit, lejët e islamë nuk ka për vetjaj. Ja që e zotë një burë të mirë, i cili Turqia në një vend në prak të falimentimit, pe shteteve me standart më të ullë të mbot, me një ekonomi të shkatruar gati se,
Pishteteve me borxhe më të thella, me të zhytura gati pi vende këtë në fund listës atje, në çdo segment. Çdo segment o bërset pishteteve më të zhvilluara, më të përparuara dhe me synime për të qenë në leadershipin botëror. Leadershipin botëror në 10-shën e parë brenda pak viteve. Kjo është bërë me punë. Dhe ata miliona turqë që kanë shpërngulur, kanë bërë ikën nga vendi vet në perëndim, sa të kthehen në vendin e vet me kontribu dhe nuk mendojnë me ikën në Evropë. Mo. Ata që janë turqi nuk mendojnë me ikë, por mendojnë ata të tjerë që është më kthinë vendin e vet. Andaj edhe vendi ynë, ka shëtëse ka më herët i ka dhënë, zotit mira, për dojtë një burë që le qanë shtetit për po. A më ka në vedhë për të tjertë me ndihmu. Andaj, të pënohi me që vetanin tonë për pjetë, me përparu shtetin dhe dhash zotit. Në koncept fetar, ikja a klasifikohet edhe si duke qëndruar brenda ligjërimit fetar, edhe si loj epshin që mund të të rëmbej pa e kuptuar i kësaj bote dhe po. Që mund të të prish shumë gjëra të botës tjetër, sepse ju përmendët prindit dhe kjo është pjesa më delikate, realisht, që ka një peshtje zakonshme në fe, nëse ti ke ikur, ke po e synon dhe ndoshta e ke arritur një standard, por nga ana tjetër ke riskuar me prindit e tu në peshore. Në peshore, jo zerë për humbje, në zerë. Pra, a mund të konsiderohet, a du të shikoj, si me thëmë, besimtari, në gjithmonë kur marë kategorinë që kanë vedije islame dhe udhishin nga vedije islame, a du të shikoj në i farë mënyre edhe mos bjerë në këtë epsh, edhe me cilësimin epsh? Me cilësimin epsh nuk mund të klasifikohet, por mund të afrohet. Afer, mund të afrohet. E riu dhe e reja, heqa muslimani dhe muslimania, zhdo hapë që e ndërmer, dohet jetë i matun, i kujdeshëm. Pejgamberi Zotit e ka përshku besimtarë, ka ndë elimumin o kejjisun fatin, besimtarë është i menqor, është lërkë pëmës. E që në kuptan, nuk që të hapa pa kujdeshëm, nuk dërmer veprimet pa matura, aqma, shumë, nësa të veprimet ka të bëjnë me jetin e tina, nuk o kje pun, a të shkojnë në vizit një javë, në shëtitje një javë, dhe të shkojnë bregdetin Turk, a bregdetin Malazez, a bregdetin Shqiptar, a bregdetin Spanjol, këta diuna, po këta diuna tje. O pun një javë shko këdush, e një mujë. Por është hap që për të varet jetë për tina, për ndërtën jetën tane, të kësaj botë, madje, edhe të botës jetër, sepse botë atë jetën varë për kësaj botë. Muslimanit jetë shumë i matën. Pra ta në përëndim, nuk janë të pak të ata vlëzër dhe motra, të cilët edhe truh, atë pak identiteti fetar që kanë pas, e kanë humbur. Nuk më hëtë fakti, se dhe një pjesë e tyne atje kanë fitu identitetin fetar. Po, por kjo mbarët edhe për vendit ku bjen, vendit ku emigran. Ka vendin në përëndim ku ai me vite, me muaj, nuk në të gjënë e zanin, me muaj nuk shë gjami me sy, me muaj nuk shkel, ndo një gjami me të kam e tina. Për pas kërë këthejet Kosovë, nëse vjen vizit, ndo një herë, apo nëse shkon bëheram diku. Shkrihet një riu, shkrihet. Pra, ku pa shkon, me kanë pënën, ku pa jetën, kanë pëllën, tana këtë mblidhen. Mblidhet ke prinderve. Ashke prinderve, haku i prindit është shumë i madhë, haku i vatanit është i madhë, haku i shëqërisë është i madhë, haku i prindit është aqë është i madhë, sa që edhe luft për dëjt të shkej një iri, nëse nuk e ka miratimin, pëlqimin e prinderve, a i dohet kthehet, të marë miratimin, pëlqimin e prinderve. Mas t'i la prindit me qajt, dhe kështu ka ndodhë këtë pejgamberit, alehi salatu selam, ka një pej e menit, ka thonë, ka marë e Resulullah me ty me liftu, me mu po, kanë e le prenderit, a e le të kesh të kajt, e le të kajt, shka tash këthehu, bëj qeshin, qysh i ke ba të qaj. Këthohu, sepse razia, knatësia e prindrit të Allahu është shumë e madhe. Ta në të si mësliman, dohet kesh parasysh hapat të cilët i ndërmer.
Pashkojnë të rritë, pashkojnë të rejatë, pashkojnë shokët, pashkojnë... Letë shkojnë shokët. Mundohëm e ndale dhe ata, bashkaresht me punu këto. Por s'ke mundësi ma të mirë, mësën gotë. Sepse një hapi yti mund të ndrysha jetën krejtë. E pasaj dikur pëndohësh, por bohët vënë. Fundja krejtë, krejtë e fundit. Mirë, ne për qa kemë marë këtë dynja? Për më rrasë barku, për me bletë tesha, matë shtrejta, matë mira, për më bëgara një me të njëri tjetërin cilë e kena kushtet, standartet, luksin, automobilin, shpinë, këta dionë. Për shta kemë marë në këtë dynja? Apo kemë marë në përmetë sa i dynjajt a fitojnë botën tjetër? Ne kemi mesaj qartë muslimat. Po, ne do të jetojmë dynja, do të zhvillohemi, e të përparojmë, por bëni që të vendin tënë, këtu krejtë bëni, vetë vendin tënë, dhe po në gjithmohon për botën tjetër. Sepse sahora, shë shpejt vije koha, qasti, dhe do të me dekë, e me dalë për dynjas. Edhe nëse ke bankat, bëtërore tuat, ke me vdikë. Ma dhe kemë logarit, ka himore, që ka bëne me to, dhe kështë më rarë. Mëslimane, gjithë hape për sere qëndër mërë gjatë jetës, duhet të jetë i vetëdishëm, i kujdeshëm, i matur. Dhe është zotit që ne këtu në vatanin tonë, të punojmë qyërinis tonë, të kryojmë kushte më të mira. A më kjo nuk bëdhë dhe shme fjalë, bëhet me punë, se cilin fushën e vetë. Më kryu kushte më të mira, pasaj më jam ndryshu këtë bindin e tyre psikike, se vatan i yti është një. Pejgamberi Zotit me urdhër të Allahu e ka lishuar Mekën vatanin e vetë, për hatër dinit, por kur a dalë pej vatanit vetë... është këtyre prapë në... Jo para se më këthy, për rrugës. Rrugës e ka këthy e kokën nga vatani vetë. Sepse njëri kara kodrave me hup trak, se ndëshni në mbytë, pastaj ka dalur në rrugën kërësore që ka qenë rrugën njohër. Ka dalë në rrugën e njohër, që ka qenë rrugë e njohër për tregtarët, por basi është siguruar se nuk jenë duke ndjekur më armisht me mbytur, o ndjatë ishte Mekja në të majtë Medinja. Dhe e ktheu kokën edhe tha, Mekja shumë e dashuri në zemrën temë, por e nëzërën prej sajnë. O më rëzit, vatan është aj. Më mëdhe, që ka qua i tërë qaju përshë, më mëdhe është aj. Dhe për më mëdhe unë tëndë, për vatanin tëndë, për atë dhe unë tëndë, gjde se ndështë e mirën të të mushët, me endjen nga njëherë, gjde se ndështë e mirën të. Edhe ato therë, edhe ato baltë, në themi lëqë balta, edhe e farë primitivizëm nga njëherë, falë zotë, nuk ka të ashtë përmë të njështë që ka qenë për para, por le tjetë edhe qaj, nëse është dikon, e ka të belësirën e vetë. Pa tjetër, kjo është edhe pjesa emocionali, në e farë mënyra dhe pjesa poetike, por realiteti ka dhe pjesët e veta prozaike në e farë mënyra. Ka për e atyre që do shta thash kjo varet edhe nga vedia shumë e madhe, edhe nga vedia fetare, do shta nuk janë dakort me ty. Gjithë problemi ishte që kjo erdi në një mënyrë të beft. Sigurisht, ju e një hoxhë dhe i bëni atë zbërthimin tuaj nga pikpame fetare, nuk keni as sociolog, as politikan që të shikoni dhe i prizm tjetër, sëpse kjo fenomen daton që në vitin 2015 pa qënë fare debat, dhe në një qast të caktuar, në një moment të caktuar, shpërthem pa pritmas, pra nuk ka pasur as edhe një loj po themi një kurbe ngritse, ose një loj ravjëzimi, ose paralemrimi që po afron një dukuri që është në i farë mënyre permanente, zakonshme, po mbrin maja. Nuk e di nëse mund të këthemi së vites. Po jo në këto fenomene, sepse kjo lidhët faktikisht edhe me faktin që deri në atë kohë edhe tregu Gjerman si uri nuk e kishte këtë, pra në vitin 2014 edhe Gjermania fillon dhe në i framënyre e bënd të nevojshëm dhe fillon kërkon trek, paralel kjo është një zhvillim që ka shkuar edhe me valjen e refugjatve
të luftrave në Gjermani dhe në Europë, madje edhe këtu ka shumë pikë pyetje, po e bëjmë si bashkëbisedim, sepse janë njerëz të cilët në një farë mënyrë ikin nga lufta dhe piktakimi I parë I tyre, ajo që mund të quhet ëndër për ta është paqja, ato e prekin paqen dhe prap nuk qëndrojnë aty, por vazhdojnë mes luftrave të tjera me faktor të tjerë për të mbritë në destinacionet Europës. Pra, është një fenomen që ka pikpyetjet e veta konspiracioniste, po e themi kështu. Unë personalisht e kam këtë dilemë që është edhe si, nuk jam konspiracionist nga natyra, por edhe sikur ka një lloj konspiracioni në gjithë që po ndodh, sepse po ndodh edhe në shumë vende tjera. Kjo lloj dyndje drejt, sidomos drejt Perëndimit ose dyndje drejt Gjermanisë. Po gjithsesi ne do të përqendrohemi pikërisht tek ajo pjesa e shqiptarëve dhe atyre që kanë një farë vedije për ta marr mesazhin, sepse ju bukur e shpjeguat, sidomos kur vendoset në peshorën e anës tjetër, sidomos prindrit, sepse unë e kam përmendur edhe një mision tjetër në kohën në periudhën e parë pandemisë, kur filloi karantinimi total, ndodhi një fenomen në Shqipëri, Shqipëria ka më të theksuar këtë gjë që prindër të mbetur vetëm për shërbimet e tyre s'kishte kush t'u shërbente. Edhe u detyrua shtetit krijoi grupe vullnetare për t'u zëvendësuar fëmijët e munguar. E njëjta gjë është duke ndodhur edhe tek ne, e njëjta gjë është duke ndodhur fatkeqësisht. Se çështja e refugjatëve që shkojnë nga ana pe vendeve të luftës është justifikueshme, natyrisht njeriu në çka kanë fillim fundamentet, bazamentet kryesore të jetës së njeriu, ndërto është edhe liria, është siguria gjakut të jetës, me siguri jetën tënde. Jo, jam dakord, po gjithmonë kam pikpyetjet e mia për shembull kur shikoj skenat në kufirin turko-grek, kur shikoj skena edhe në kufit të tjera dhe them e vete unë. Këto njerëz e takuan paqen sapo kaluan kufirin turk, sepse Turqia ju jep gjithçka. Tek e fundit atë për cilin mungon, paqen ju ai jep, bukën ju ai jep, sigurinë ju ai jep dhe njeriu që ikën nga vatrat e luftës duhet të jetë I kënaqur me këto, besoj. Në vërtetë. Pse ato vazhdojnë rrugtimin e tyre, vazhdojnë duke u ballafaquar me vështirësi të tjera, me prova të tjera gati të jetës? I kam të mia të këto. Ajo çështje ndërlidhur me ta, është e vërtetë, çështja ndërlidhur. Mund të ketë dhe spica nga poshtë, të kësaj skeme. Po, i përket aty ne, mund të jetë secili ka ato, secili popull ka specifikat e veta. Natyrisht, edhe pa I temë ty, sepse ata do duhet kthehen pasi të çlirohet vendi I tyre. Sigurisht ne që u kthim këtu, por neve Zoti deshi dhe nuk na lan gjatë jashtë. Sepse populli ju po çndronte me vite jashtë Kosovës, do zbrazen nga kampet e përqendrimit në gjithë trojet shqiptare, si në mazgjërinë e Veriut, si në Shqipëri dhe gjithiu. Por Allahu na mëshiroi dhe pas pak muajve, pa bërë një vit, u kthyn shumica absolute, s'pa ata që dështën më kthyn, u kthyn. Dhe kjo është dhuratë e Zotit që do të falënderojë Zotit sa të jemi gjallë. Deri diku rinia jonë kanë të drejtë, ne do të nga një herë se sot pollë të himë dhe një kur tyne, kanë të drejt deri diku, sepse nuk është punu për ta. Nuk është punu për ta, por që ka pak mërë, nuk bën me qenë pesimist. Nuk bën me qenë pesimist në shtetin tënë, vatanin tënë. Mundohu se cili që ka mundësi me kontribu. Fundja, jesu I bëj sabër, fundja, durimin tënë, sabërin tënë, njërës e tënë kime dirë, edhe në vendet të hu, ma djetje ma shumë, sepse atje s'ta falë një minutë, ndëshkimit pret nuk ka dyher me t'lut, me t'toleru, jenë ligje, ku jeta është ndërtuar mbi ligje atje, është dësendo ligje. Atje punën, e vatanit e mësës punën, duhet të kryojmë kushte edhe të bindim, natyrisht asë kena mundësi gjithëherë, dhe fundit krejt me ndoj, qështjet e emigracionit për një vend dhe një vend nuk kanë më ndalë dhe në kiamet. Ato nuk ndalën.
veçantimi krijimin e këtyre kushteve treja, me njohjen e botës, me mundësit ecjes, kalimit shpejt nga një vend në një vend tjetër, me aeroplan, me tren, me autobus, me çka të qoftë, përpara kanë bën kam me deve, kanë bën me kuaj, kanë bën me gomari, kanë bën me gjëra shumë të ngadalshme. Kjo nuk do të ndalet, çështja e shpërngulës nuk do të ndalet. Por le të mbeten ata që shpërngulen sa më pak që është e mundur. Dhe për nevoja të ndryshme, kush për shkencë, kush për do një farë rasti, për ndryshe, ne duhet të kryojmë kushte njerëzve të rrinë dhe vendin e të madje edhe të kthehen në vendin e vetë ata të cilët dojnë më kthyjnë. Është bërë një krasim e ikjeve me kredin, sëpse ikje, së të mos në kushtet e sotme, ku distancat janë zvoglua, atë që njeriu e ka premisjet sore, disa gjëra bazë, i ka aq të afërta, i ka aq të shpeta, pra pre një bilet me njerë dhe i atje, ku ti një të tërë ndëron të ndërtosh disa gjëra, ashtu si që ka joshin dhe kredia, që po, qa, makin, shpi, gjëra që duhen, po, me një procedur, me caratë, tak, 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 një letër i me, lekët dhe i blenë, mbaroj gjithë shka me fjallë, po ja, u zithë ka me fjallë kjo punë, pse duhet, sepse sot jetojmë dhe një sfidë psikologjike të garës me kohën dhe me ato që të kërkojnë jeta. Është një amalgam çështjesh komplekse që e gati ja pështillon mendin njeriu dhe nuk e lën njeriu të mendoj kthjellët. Kështu që unë desha, sepse janë dhe minutat e fundit, pikërisht, kjo është e pjesa shpjeguse për të thënë që vetëdijësimi individual i njeriut, ku referencat jo domosdoshmërisht du t'i merë nga turma ose nga shoqëria, po du të zjedh rrugët e duara, ku janë më të drejta, ku ato përmbajnë urtësinë dhe racionalitetin, janë shumë të vendishme, të nevojshme në vendimarin e drejtë. Pra, duhet them këtu, sepse kam dhe një rast të një përvojë individuale dhe duhet të këshiluar dhe me hoxhën. Për atë, gjithmonë po themi që është besimtar nëse ka vendosur të largohet. Po, gjithsesi, ne shumë elemente duhet të kemi parasysh nëse ka vendosur njëri dhe falë Zotit, nuk janë rastet pakta ku të rritë dhe të rejat në konsultojnë para se me ndërmarë ndo një veprim të tjilë. Ju vijë ndo një ofertë, qofë për shkollim, qofë për punësim, qofë për martesë, bashkim familjarët të tjirë. Nuk e në rastet të ralla kur në konsultojnë se që ka të bojmë, që ka të veprojmë. Shumë tri vlëzër tanë, kënë shku kanë bo biznesmen, kanë bo biznes mirë, i ndërtojnë vendet e tjera. Nash, nuk jemë kur gjë kundra, natyresht, sepse pe aty të përfitan. Por, një pyte që parashtrohet, vetë vetiju, aja kena bërq me ndërtu vatanin tonë, vendit tonë? Aja kena bërq? Edhe një pyte tjetër, ama se va pashti me investu në vatanin tënë, në vendin tënë, në tokën tënde, apo me shku me investu diku tjetër? Parashtrejt disa pytje, edhe dhe ashtuar atë që të se ka pak me herë trujde identitetit fetar, identitetit komtar, dhe shumë që është tjera, që ngërthejmë rangë të një dyjave, e që është familja, shëqëria, gjuha, kultura, tradita, dhe shumë të tjera, mati dhe vendas. Gjithëher me maturi, me një pjekuri, dhe duke konsultuar me njerëz, qoftë fushës përkase, pse jo edhe hojë gjithësësi, po dhe dikën të cilët veç janë i përëndim, dhe ata mas mirë të dinë me të regu se qka është jeta në gërbet. Mirë. E që faktë dojë në kam përjetu një pjesë të jetës në gërbet. E ke bërë. Kam një dekadë gjysë, kam qëndru në gërbet dhe di qka është gërbeti, u a besëj të gjithve atyni që në gërbet qarë. Mirë. Unë të falenderoj për gjithë të këshila, për gjithë të fjalë, për gjithë të sjarime, sëpse janë shumë të nevojshme, sidomos në këtë kohë për qënë një loj antivirali, sepse edhe kjo çështje është ka marrë trajta virale, një loj antivirali pra për të përgjigjur këtij fenomeni që pa tjetër
mund të t'jep një lumturi ose një iluzion të përkohshëm, por që në finale, në matematikën fundore, mund të rezultoj me bilanç negativ. Ishte ky nektari që ju kushtua ikjeve, ikje të parë ndryshe, siç i shpjegoi hoxha, dhe në fund, pse nuk duhet të hikim. Ju faleminderit që na dëgjuat, u vëmendësuat tek ne dhe morët gjithçka që ne ju dhamë në këtë bashkëbisedim. Bashmirë takofshim. Faleminderit.